Në thoni ju se shqiptarët kanë migruar në gjitha periudhat e ndryshme. Nuk je, ju e dini si nuk kanë migruar, me këtë se ma kanë... Jo, si kanë ndodh migrimet, por çfarë po më kanë ndodh? Ju e pat migrime ekonomike, politike, të dhunshme. Dëbimet e pas sot migrimi i dashur. Nuk kanë migruar ato. I kanë dëbuar me dhunë. 1910 në Mendi, migrim familje. Po tu bëhet çfarë për dhunë, nuk flasim për lëvizjen e lirë qytetare. Se kanë ikur. Ju që përmendë gjitha këto faza, të janë më të vimshme, të kompliko. Besoj se më kupton për çfarë qëllimi. Jo, dakor, dakor. Se ne jemi pedagog dhe ne nuk merremi me fajtorë. As pak që nuk prandaj pritsha fillimin ta shkencërisht ta ta interesojnë shkaqet e fajësisë. Dhe pikërisht ne i kemi këto shkaqe të fajësisë, nëse ju interesojnë. Po mirë, profesor, atë për hir të opinionit ju i keni të vënë atë konkrete rezultatet e hulumtimit. Mund t'na tregoni atë vetëm në përgjithësi. Për shembull, unë tek hulumtimi juaj të vënë atë cilat i kemi marrë. Milion, unë po bëj. Ju jeni të gjithë. 6 vjet hulumtimi ju kërkoni tash për një mijë të rregullosh. Profesor, edhe për këtë fakt ndërhyra se është tragjike. Jo, vetëm. Jo, jo, jo. Ja, atë hulumtim i gjatë.